Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka raportuar para Komisionit për Integrim Evropiane për të arritur atë kësaj ministrie. Ndonëse u bojkotua nga opozita, Haxhiu foli për vettingun, konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme dhe projekt ligjin për dokumentimin e krimeve të luftës. Erdhi për të raportuar në Komisionin për Integrime Evropiane. Por edhe këtë radh, opozita nuk ishte aty për të dëgjuar Ministrën e Drejtësisë Albulena Haxhiu. Ajo tha se Ministria e Drejtësisë ka përmbushur 5 nga 12 zotimet që i ka për këtë vit. E prioritet ndërta mbetet vettingu. Delegacioni i Komisionit Venecias 17-18-19 maj do të jetë në Kosovë, ku do të takohen me institucionet e Republikës së Kosovës, po ashtu me shoqërinë civile dhe përfaqësues tjerë të cilët ata kanë interes, në kuptimin që pastaj në qershor të këtij viti të votohet opinioni për vettingun në sistemin e drejtësisë. E pos vettingut, si pas Haxhiut, nisim tjetër e rëndësishme këti dikasteri është edhe projekt ligji për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme. Ne si qeveria kemi proceduar në kuvendin e Republikës Kosovës, është një nisim serioze, shumë e rëndësishme, në drejtim të luftës ndaj krimit organizuar dhe korupcionit dhe konfiskimit të pasurisë që nuk mund të justifikohet, kryesisht lëshohet tek zyrtarët në Republikën e Kosovës. Haxhiu u pyet edhe për liberalizimin e vizave. A keni pasur rast nga ndonjë shtet skeptik për liberalizim vizave që ka kërkuar kritere shtesë që Kosova t'i plotësojë në aspektin e drejtësisë? Pas zgjedhjeve presidenciale dhe ato parlamentare në Francë, unë besoj që do të vazhdoj dialogu për t'i bindur ata në të drejtën e qytetarëve tanë që të lëvizin lirshëm. Ministria Drejtësisë njoftoi se janë në përfundim të përpilimit të projekt ligjit për dokumentimin e krimeve të luftës, i cili pritet të procedohet në qeveri në fillim të qershorit.